Përshëndetje të gjithë dhe mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy Eleni Zilfo. Sot ke kanali jom që kemi pruar një video pak të ndryshe. Bashkëpunim me Eljona Vlogs. Edhe ju ftoj me hikmi e bërë subscribe kanali. Ke kanali jonë. Po, hikmi a veni follow Eljones, subscribe se Eljones edhe ne. Shikoni qëfar thot Eljona. Edhe shikoni pak qëfar do bena në këtë video kret bashkë me mamin pak edhe. Se po, na, ka, nuk u ka desh edhe mami. Po, shikoni. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Stacy dhe Eleni. Faleminderit që më bët pjesë të videos tuaj. Ishte një kënaqësi për mua që të bënim këtë bashkëpunim. Edhe nëse nuk do ma kishit bërë ftesën, do t'ja u kisha bërë unë me siguri, sepse unë i ftoj të gjithë youtuberët që të bashkëpunojmë dhe të përcjellim një frymë pozitiviteti tek të gjithë ndjekësit tanë. Dhe ne që jemi tek ndjekësit, dua të përshëndes të gjithë ndjekësit e Stacy dhe Elenit dhe të gjithë ndjekësit e mi. Ju falenderoj dhe ju pus të gjithëve. Atëherë, pa më kërkohë, unë dua t'ju tregoj që të gjitha sfidat që kam bërë për Stacy dhe Elenin, i kam në telefon, kështu që do filloj me mëngjesin. Atëherë, Stacy do zgjoj Elenin në orën 6 të mëngjesit dhe këtë gjë unë dua që ta tregoj në kamerë, kur është ora 6, dhe e di që vajzat janë në shkollë, kështu që para se të ikin në shkollë, dua që të pinë një gotë qumësht. Ka që është mëngjesi, ja u kam bërë shumë të thjesht, sepse sfidat vështira ju presin në vazhdim. Të gjithë fatë e vëkoshtora 5.58. Edhe e Jona ma ka për një sfidë. Ona do të zgjoj Eleni në ore 6. Nga më bëkë 3 minuta. Edhe do të zgjona. Është ora 6. I nga thonë, është shumë gërë, është në është të shqyës. Qëmë? Ile? Ile, një është gërë. Ile? Ile, një? Ile? është gërë. Qëmë? Qikosa është gërë? Hajde, tani do të ngrejë s'ka gjë. Hajde. Ti përshëndesh videon tani. Përshëndetje. Me flash, me telefonin është fantastike. Tani, ne do t'ikim më përgatit edhe do t'ikim më pi një gotë shumësht për asë t'ikim në shkollë, si ka thonë e Jona. Unë është povej shumë se ne ta sfida për e para më mund s'gjujtë në orën 6 ka qenë pak e vështirë. Shpresojmë se sfidat e tjera do t'jenë pak më të lehta. Shpresojmë. Edhe shpresojmë t'jenë më të lehta. Ne tani po mbarojmë këtë gotë me shumësht. Ne të shifemi mrapa kur të mbarojmë shkollën në orën 1. Tu shifemi mrapa. Vazhdoj me sfidën e dytë, pasi të dilni nga shkolla, dua që të gjithë rrugën nga shkolla në shtëpi, ta bëni me çantat e vendosura për para tek barku, pra jo në shtëpi, por çantat që janë në shtëpi ti vendosni tek barku. Kjo do të jetë sfida e dytë, është pak e sikletshme, por unë dua që ta shikoj. Atyre, ne tani sa mbarojmë shkollën, edhe e Jona, edhe, daj, kjo është e letet. Nuk është asë një kam hikret në shtëpi, është ora 13:10. Veç se pëshon pak, si jemi tu pasi gjopë se kemi djeli kësit. Ne të shifemi në shpi. Arrije.
Në sfidën e tretë do ju bëj kuzhinierka të vockla, kështu që ju duhet të shkoni në shtëpi pasi të ktheni nga shkolla dhe të gatuani ju. Do pyesni mamin tuaj se çfarë dëshiron ajo për trek dhe do t'ja gatuani ju trekën dhe të gjithë procesin unë e dua me video dhe më pas do të shikoj çastin kur ju do të konsumoni trekën. Sa po jetet në shtëpi, kemi lexuar sfidën e tretë se na ka thonë Ejona. Shpresoj me të vinë gjë, mastiki, mas mori flak shtëpia, shpresoj me. Edhe tani hiki me gatu bashkë. Eleni është gati me lapsë edhe stilo lapsë. Stilo lapsë. Edhe me një fletë. Këto është Baby Bea me mamin, edhe babi është aty na. Jeni gati mama ne? Sot do t'jeni shumë të gëzuar ju, se do ta bëj unë me Lenin ju për ju, dreke. Mami. Lumsina. Okay. Baby, që jetë të bëhë. Që jetë të bëhë. Do më peshku edhe sa. Hec, mami ti që farë donë? Salat edhe me tom peshku. Ok, Baby Bea që do? Baby ka horë. Po. Baby Eleni, salat, mami, salat, salat me tom peshku. Salat peshku. Babi nuk e di. Babi? Babi? Babi dhe shumë gjonë, në vasi mami. Mami është në dieta. Babi borë. Dy fete pulle, një vezë të zime. E qik salat për hajnë mami? E qik salat e mami? E atërë janë 4 fete pulle, pse do të tajmë edhe unë me Lenin. 4 fete? 4? Po. E dhe ti vezime do? Babi! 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 Ti do vezime? Vezime jo. Aso, një. No, babi do t'jo një? Vezime. Një. Okej. Okay. Që kamerier që kemi ne, wow. O mama, ne do t'ju pisim edhe një gjohë me Leni. Du në një... Grëmbjule. E këshu në përparse. Po, me shkronë në sedzë këtu. E premtoj që do t'ja bëj. Se kështu kërë të bëjnë disa eritë. Ose nuk ka njëri që do bëjë për me që ta sjeli me shkronë në sedzë. Ska gjë, do të blejmë. Do të blejmë. Do të blejmë se jam sumi blejtë të bëcët e mje, nuk jam sumi falë kush gjë. Hajdni. Beatrice, këtë të afrikësjajnë. Atere kemi vejtë tre veza edhe e kemi në zjarmin, tani do prisim pak edhe tani do të vejme feta pule. Po vejmë bajullini. Në këtë asta. Në gërë. Mami është veç të minimuve porcionat, pëse në këtë puna. Në zjarmin. Gërë. Jemi të vejt pak ma shumë se 4 pëse muna me Lenin në përqenë shumë. Të një po vejt një salatë, në fa një pak për zhurmën, po... Të një të vejt në pakët. Të një t'i vejt Është pak sfit me spec, sepse ju do të bëni një kafe për mamin, por do të bëni me krip. Dhe këtë momentin e reagimit të mamit tuaj, ju do të shfaqni në kamerë dhe me ziku presi të shikojt. Atëherë tani, se kemi rregulluar kuzhinën e kripit,
besoj se erdhi. Sfida pak më e keqe. Është jo për ne, për ne, për mamin. Është tip një prank të vogël e mami. Tani e kemi për videon e jone se ka thëmë se do të bëna i kafe. Andar. Okej. Po mirë, me gjithë që tani të kafe. Mami, është kafja gati. Hajde pije. Babi, ti nuk e do. No, nuk e do. Nuk e do? No, nuk e do. Nuk e do. Shishere në kasi të të të. Daj, mama, ti tani dhe të kafën dhe të në fushë. Si e kina bo edhe kafën. E kafën e bo në mija e dina në kë. Kafën e bo më kine e të më bëhet? No, no. Po e bëj mija. Grazie. Prec, prec, prec. Do të qikoni reaction pëse vëqim? Si e të do? Do të dush... Mama, do të japë, shi notë. Do të tjartë që një notë. Në dhe e kitë. Se ti në bëna. Kemi vejtë pak shisherë si e do në ti. Me ta Agustina? Po. Shisher e kina hudhe. Për jo e ma nuk është shisher kjo. Për të përdoja. Mirë është. Dhe të përdoja në të mi? Shishima. është mirë, mami. Mirë është. Të kënë hëmë me në kështimë. Shumë për shumë për shumë për shumë për shumë. Kryp. Shumë kryp. Për deshe të vej edhe pak. E? Është pak këdro? Së tata e jona me bo këtë gjo, apo ju? Ne, ne, ne. Një zhë këtë që jesë në bo kafe? Të një s'ka mo kafe, ishi e fundit. No, no, grazie, në vedimo. E, në pjetë, do të mesh energji me hikë me utur. Pse kemi sfida tjera shumë të bukra, në ka dhone jona. Ate jo ka dhone juve, jo mu. E, në do të vishë edhe tina me ne. Do të vjellon, në do të vjellon. Do të vjellon, në vjellon. Edhe do të pishë pëse do të keqë shumë energi, hecë pjetën. Stisi, një do të talë? Jo, mam, jam man pje, man. Po i deshe fort fansët e tona do të pishë. Edhe pak, edhe pak. E, do të bosh e tani. Po një kafe tjetë. Ska kafe tjetë, hecë. Ti së të sando, e më ti kafe më kërë për hëtu? Pak, pak, pak fare. Pak, pak fare. Mami, hecë. Po nuk e... Po nuk e bërë... Këtë ishe fanset të tona, të një do të bërë. Këtë ishe shumë fanset, po këtë kafe taj në këpës të ishe. Mama, mam pje. Kësë fika të thash pro në të shtemë, në zëbisë. Këtë kafe nuk e bërë. Babi, është të sheshë për. Sfida e 5 do të jetë në mbasë dite. Do të visheni sportive dhe do të dini diku në një park ose ku të doni ju, do bëni pak vrap, pak gjimnastik, pra mere një pak lehtë të lehtë, sepse më pas duat të këndoni një këngë në Shqip dhe një këngë në Italisht. Të shohim si do shkoj kjo sfidë. Tani, si na ka thone Jona, jemi të hike me bo pak gjimnastiku, kemi dhe sportive. Jo, si jemi të hike me makinë, me bo gjimnastik, po jemi të hike me një parkë e muturë, se është pak largë nga shpia jonë edhe jemi të ikë në makine. Po me apë të të bëna këtë të gjiron në kome. Po, është ti pësa duhet me bëjë ata gjiron ty? E, varet sa hec? Një orë. Ma fak. Dipende. Po është do? Doj luni që ka të në... Unë po të në gjimnastika. është shumë, e nese kemi për të pasi vinje komes, nuk dini. Mbaj me në kërë, unë kam pasë ikë shumë në utur me në teze në Sido në summer. Në verë. Në këta dita nuk kam të ikë në gjimnastikë pëse e kisho të gjyret edhe nuk të ikë. Kërse mami ka ikë me hecën të dita. Arri e me shikon një leni si turët hecë. Si ata gazelle, si e ka në jemi.
Shikoni borën se ka prapa koma. Lulia i me na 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 we la cosavare ma che se caie un ragazza ma magnete fetta hai di che fai due vale vale cosavare ma sto morendo Tani, tali. Anja? A tangi le tna? I dite kam qenë, kur kam qenë këtu me të zendime në samë, vjetë, ka shenë një shenë, nuk di se i madhë ka shenë, ka shenë. Ndro më stitki? Che ti vorrei sentire anche per un istante, ti vorrei abbracciare come ho fatto sempre, ti vorrei guardare senza dire niente, lasciare indietro quello che non serve, il cuore delle poesie. E gjasht do të jetë një prank për të gjithë ndjekësit tuaj. Do të bëni një story ku thoni se do të mbylli YouTube-in për gjithmonë dhe dua të shikoj nëse ka reagime nga ndjekësit tuaj për këtë pjesë mezi po pres që të shikoj se çfarë do të bëjnë ndjekësit tuaj. Ne arritëm në shtëpi nga pak, certo po, e si më shikoni kemi flokët të lagut, cioè Eleni, i ka lagë. Pse? Kemi bërë dushë, mrapa se kemi bërë aktivitetë, kemi bërë dush. Tani, i sfida tjetër, do të bëjmë një story ku do të bëjmë një prank juve fansat e ndjekësat e tona në Instagram. Po nuk në keni follow, keni linkun po shtë në infoboxi, ik mira veni follow, edhe tani do të bëjmë një story ku do të thejmë, se do të mbyllim kanalin për gjithmonë, që s'do të hapim pritni, s'do të hapim mo, do të bëjmë story Britney. Shumë shumë e veçantë. E nuk është shumë e bukur për ju. Por edhe tre. Hi guys, thuim hi guys. Ju edhe për gjithë ndjekësat tona. E po na duket, cioè do ta dini. Do ta dini. Ate e kam bërë, e kam edituar, e kam bërë kretë. Tu? Oshtë kje fanpage këtëna. Edhe po, oshtë një prankë, shumë mirë. Oh my god, why you gonna close the channel? I'm so sad. Tu shifemi si për, pse tani aparati është tu fikë, edhe...
Ne, kemi bërë story ku kemi thonë se ishte një prank. Shishur zoti. Na falni shumë, të shifemi me sfiden e fundit. Po, besoj se po. Po, që na ka dhënë Jona, on do t'vjelej mbas kësaj sklipë. Dhe kemi mbërritur në sfidën e fundit, do të jetë një sfidë shumë e bukur, sepse ju thjesht do të dilni jashtë dhe do të hani çfarë të doni, pizza, fast food, pra është në dorën tuaj, kështu që pas një dite kaq të lodhshme, unë po ju çlop duke ju nxjerr jashtë dhe duke ngrënë diçka çfarë të doni ju. Atyre për sfidën e fundit e Jona na ka thonë me hunger për darkë, pizza, opo... Çfarë të dunë ne? Ne kemi zgjedhur pizza, edhe të një për hapim, unë kam mërë stria kje është të babit. Ok, kje është tjo. Po, të leja të tyna. Edhe shumë falim dhe të Jona për këtë sfide në fundit se për këtë gjo kje shenë shumë për shumë një. Njenit edhe kje është të babit. Ja, jemi këto, atërë ne me këta sfida këto 7 sfida u kemi knashë shumë. Shumë për shumë falimderit e Jona se ke bërë këtë bashkëpunim me ne. U kina gëzuar shumë. E shpresoj edhe juve të ketë pëlqyer. Hikni bëni subscribe ke kanali e Jones. Bëni subscribe ke kanali Jona. Bëni like edhe hikni shikoni edhe videon se ka dalë ke kanali e Jones. Vjale gjithmon ke info boxi. Pse ka dalë një video gjithmon me ne. E ku hajme një 24 orë ushim të bardhë. Hik një shikoni pësë është fantastike. Edhe ne ju duan shumë. Edhe Jonën e duan shumë, të duan shumë. Edhe ne të shihemi me një video reales.